Në 10 kapitujt e librit nga grupi revolucionar te fronti i Republikës, janë paraqitur dokumente dhe materiale të autorve të ndryshëm të lëvizjes kombëtare shqiptare në Kosovë. Akademik Recep Qosja, këtë libër e cilësoj si shumë të rëndësishëm për historinë e re të Kosovës. Kjo vepër përmban një numër të madh shkrimesh, materialesh, dokumentesh që kanë rëndësi e theksoj prapë të veçantë politiko-historike. Drejtori i Institutit të Historisë, Ali Hadri në Prishtinë, Sabit Syla, tha se ky libër tregon se historia shqiptare nuk është vetëm pjesë e arkivave. Botimi këtij vëllimi dhe i shumë kolonave të tjera të pabotuara të veprimtarëve tonë, para së gjithash, janë një tregues se historia dhe kultura shqiptare nuk gjendet me mbuluar vetëm në për arkivat e huaj. Për autorët, Gani Syla dhe Mehmet Hajrizi, publikimi këtyre dokumenteve dhe materialeve të lëvizjes kombëtare shqiptare në Kosovë është të jetë i rëndësishëm. Në gjallë me gjithë libra tjerë, por ndryshon nga pesha, jo fizike e ti, po e ndikimit, sepse brenda ti, me shtrimet që janë aty, frymëzoshin shqiptarët e kushtuar dhe smerroshin pushtuesit. Mund të kontestohen nga aspektet të ndryshme e të qërtohet, por kur nuk mund të muhot këtyre shkrimeve militante zëri kumbues i mobilizimit popullor. Libri nga grupi revolucionar te fronti Republikës në vete përmban shkrimet e 40 autorve të ndryshëm të periudhës së lëvizjes kombëtare shqiptare në Kosovë.